Rituali përgatitje për martesën tradicionale në fshatin Lubinje Olët. Rituali martesës i paraqitur në këtë film është pjesë e traditës së fshatrave të Lubinjës, Lubinje Epërme dhe Lubinje Poshtme, të cilat gjenden në bjeshkët e Sharrit, afër qytetit të Prizrenit, në kufi me ish Republikën Jugoslavit të Maqedonisë. Banorët i përkasin grupeve pakistë të krishtera, të cilat ndërruan fe në islam gjatë periudhës otomane në Ballkan. Ata njihen me emërtime të ndryshme, Nashinci, që do të thotë tonët, apo Goranët, të cilët banojnë në zonën e Gorës në Kosovë, Tërbeshët, që banojnë në pjesën veri perëndimore të ish Republikës Jugoslavit të Maqedonisë, dhe Pomakët, që banojnë në pjeshkët Rodope të Bullgarisë. Ata kanë gjuhën e tyre, edhe pse vetëm atë të folur me një përzierje të dialekteve slave dhe të fjalëve të vjetra turke, të cilat përdoren për emërtimin e gjërave tradicionale. Një nga zakonet më karakteristike të martesës së banorëve të fshatrave Lubinj, përgatitja e nusës për ditën e saj të martesës, është paraqitur nga njëra prej bartësve të fundit të kësaj tradite, zonja Aziza Shefiragic, një 64-vjeçare nga fshati Lubinj e Poshtme. Ky ritual përbëhet prej dy pjesëve, veshja e nusës dhe ngjyrosja e fytyrës së nusës. Shumica elementeve të veshjes tradicionale martesore të nusës janë vepra arti të tjera me mëndafsh, pambuk apo lesh. Ngjyra dominuese e bukurimeve të veshjes është e kaltra. Motivet janë me ngjyrë të kaltërt, vjollce, ndërsa lulet e gjelbërta, të cilat janë të renditura, paraqesin botën bimore të asaj zone. Lulet me petale dhe ruaza janë të ngjitura në skajet e shamis. Pjesët e veshjes martesore të nusës të punuan nga vet praktikuesja veshën sipas renditjes vijuese. Çorapet janë të punuara nga leshja apo pambuku, me dekorime të luleve të bëra me sërm, lloj i perit të mëndafsh të artë. Sharr, brekët, të punuara nga pambuku dhe të zbukuruara me motive të luleve. Fustani, shtresa e parë e veshjes, e punuan nga mëndafshi i bardh i paluar. Puas, ripi i zbukuruar i tjerë. Anterja, palto e tjerë. Mintani, palto e punuar nga mëndafshi. Jeleku, dy jelek vishën njëri mbi tjetrin. I pari quhet arçili, jelek i zi, dhe është i punuar nga leshi me pulla për para, ndërsa i dyti është i zbukuruar me sirma. Shamia e zbukuruar nga mëndafshi i vihet nusës, pasi që fytyra e saj të jetë ngjyrosur. Origjina e ngjyrosjes së fytyrës së nusës është e vjetër sa që asë nuk mbahet në mend. Siç na spjegoi zonja Shefiragic, në të kaluarën, fytyra e nusës është ngjyrosur dy herë. Rituali i parë i ngjyrosjes është bërë në shtëpinë e nusës, herët në mëngjes në ditën e martesës, nga një grua e shkathët në këtë punë, zakonisht antare familjes së nusës. Ndërsa ngjyrosja e dytë e fytyrës është bërë në shtëpinë e dhëndrit, nga një antare familjes së dhëndrit, një apo dy ditë pas ditës së martesës. Sot, ngjyrosja e fytyrës së nusës bëhet vetëm në shtëpinë e familjes së nusës, para ceremonisë së martesës. Me kalimin e traditës nga njëri brez në tjetrin, zonja Shefiragic është mësuar nga vjera e saj. Ajo është njëra nga dy gratë në atë zonë, të cilat ende merren me këtë traditë. Maska dekorative në fytyrën e nusës ndërlidhet me besimin që nusja nuk duhet të njihet nga askush jashtë familjes së saj gjatë ditës së martesës, me qëllim të parandalimit të falit të keq deri në mbarimin e ceremonisë së martesës, duke mbrojtur atë nga syri i keq. Maska është shenjë e statusit të ri të nusës dhe nuk duhet të dëmtohet në ditët e para të paraqitjes së saj tek të tjerët dhe tek dhëndri, kur të gjitha shikimet i drejtohen asaj. Ky proces zgjat afro 2 orë. Fillon me zbardhjen e fytyrës së nusës, duke përdorur një mjet primitiv, një tel. Gruaja vizaton dekorime në fytyrën e nusës në forma dhe ngjyra të ndryshme. Zbukurimi me linja të pjerta, i quajtur koznica apo meçka, vizatohet në njërën anë të fytyrës, duke filluar nga vetulla. Zbukurimi identik bëhet edhe në anën tjetër të fytyrës, duke filluar nga pika e njëjtë.
hapsira mes linjave të pjerta të arta mbushet me pika të kaltra dhe të kuqe. Faqet dhe mjekra vizatohen me radh, të ngjyrosur me vija të kuqe dhe të kaltra, dhe me ari në mes. Një pik me ngjyrë të kaltër e rrethuar me ruazat të ngjyrosura, të quajtur asprinke ose shlokice, vihet në qendër të rrethit, që ndërlidhet me simbolin e syrit mbrojtës. Faza përfundimtare e procesit të vizatimit të fytyrës së nusës përqendrohet në zbukurimin e vetullave të nusës. E bardha e vezë vendoset mbi vetulla si një ngjitës për ruzat e vendosura, të quajtura tatrinke, me ngjyrë të kaltër dhe të argjend, që i përshtaten formës së vetullave. Pjesa përfundimtare e procesit është zbukurimi i mbulimeve të kokës. Në shami, mavez, e cila zakonisht punohet në të kuqe, punohet kurora, perisha, me margaritar në formë të luleve të quajtur kuqke. Stolit për qafën dhe veshët e nuses punohen nga margaritar dhe ruaza në format të ndryshme të luleve. Më pastaj, nusja del nga shtëpia e prindërve të saj, dhe në shoqërinë nga i afërmi mashkull i paraqitet qytetarve. Si shprehje artistike një besimi specifik të komunitetit, ky rit është shembull i kreativitetit që meriton të përcillet ndër gjenerata për të ruajtur kujtimin dhe atraktivitetin e këtij riti unik. Me prezantimin e kësaj tradite të fshatit Ljubinje e poshtme, ne do donim që të leconim vazhdimin e kësaj praktike të rrezikuar. Në këtë aspekt, gatishmëria e zonjës Shefiragic për t'i ndarë bashkarisht një urit dhe aftësitë e veta duhet të mbështetet nga entitetet përgjegjëse për promovimin e diversitetit kulturor të popullatës në Kosovë. Unë quhem Aziza Shefiragic, vi nga ky fshat dhe e praktikoj këtë traditë për një kohë të gjatë tani. Do të isha më së lumtur që e njëjta të vazhdoj.